Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vëmendje, zbulohet sekreti për të larguar mykun dhe lagështirën nga muret e shtëpisë. Lagështira është një problem i vërtet për shtëpinë, sidomos për ata që janë në zona që nuk kanë kushte klimatike të këtij lloji. Megjithatë, ekzistojnë disa truke të thjeshta për të larguar lagështirën në shtëpi. Ashtu siç ndodhet në ajër të hapur dhe në ambiente të mbyllura, lagështira mbi 60 deri në 70% konsiderohet ose më lart mund të shkaktojë probleme në shtëpi, madje edhe në shëndetin tuaj. Por ja disa këshilla se si ta mbani shtëpinë të mbrojtur nga lagështira. Mbani dritaret hapur sa herë që t'jetë mundur dhe nëse nuk është mjaftueshme, mbani edhe një ventilator për të mbajtur të freskët ambientin. Tharësi i lagështirës është ideal nëse jetoni në një vend me lagështi dhe të ftohtë. Mos mendoni se harxhoni shumë energji, pasi ka të njëjtën sasi si kondicioneri. Kripa njihet si një nga thithësit më të mëdhenj të lagështirës. E vendosni në formën që është dhe më pas 2 ditësh, shikoni se si lagështira do të jetë thithur nga kripa. Kryesore është të gjejmë shkakun e lagështisë në shtëpi, që të shohim nëse kemi mundësi ta riparojmë. Mund të jenë në tuba të prishur, muskullimi i ujrave në mure, ose mbajtja e ndonjë pike në muret të shtëpisë. Lagështia dhe miku në shtëpi është një problem jo i rradhë, i cili shpeshherë shndrohet në një shqetësim serioz për shëndetin tonë. Nivelet e larta të lagështisë, sidomos nëse personat janë të ekspozuar për një kohë të gjatë, mund të kthehen në një rrezik të madh për shëndetin. Studimet, të cilave po referohemi, kanë vërtetuar se një ambient me lagështirë ndikon drejt për së drejti në përkeqësimin e alergjive dhe sëmundjeve respiratore. Lagështira gjithmonë shoqërohet me formimin e mykut në shtëpi. Siç e dim, myku është shumë i dëmshëm për funksionet e organizmit tonë. A indikon në sistemet respiratore, qarkullimin e gjakut, funksionin e nervave të trupit edhe shumë të tjera. Duke thithur sporet e mykut, rrugët e frymëmarjes acarohen, mukoza e undës dhe e gojës fillon të përkeqësohet. Personat që kanë qenë të ekspozuar për një kohë të gjatë, fillojnë edhe të kenë shtrëngime të krahërorit nga oksigjenimi i keq i gjakut. Nëse myku dhe lagështira janë në një përqindje shumë të lartë në shtëpinë tuaj, mund të kthehen edhe në një problem për shëndetin e lëkurës suaj. Kontakti me mykun dhe lagështirën për një kohë të gjatë sjell sëmundje më serioze si qanë, ekzema dhe dëmtimi nervave, sidomos të vegjlit. Në bazë të dhënave nga Organizata Botërore e Shëndetit, një përqindje shumë e lartë e rasteve të astmës kanë si shkak kryesor lagështirën dhe mykun e shtëpisë. Por si të mbani mykun dhe lagështirën larg nga shtëpia juaj? Përdorni kondicionerin, veçanërisht në ditët e nxehta që të pagësoni lagështinë e ajrit. Mbani nivelet e lagështisë së hapësirave të brendshme në 60% nëse kjo është e mundur. Mund të blini një aparat matës të lagështirës që nëse kushton shtrenjt ju mund të mbani atë nën kontrol. Aparatet të tilla qëndër në dyqanet të pajisjeve elektronike. Sigurohuni që të pastroni pjesët e kondicionerit, që të siguroni një ulje dhe rrjedhje si duhet, të qarkullimit të ajrit dhe pa pengesa, i cili mund të jetë më i favorshëm për pastrimin e shtëpisë. Në mod të freskët e mbani gjithmonë shtëpinë të ngrohtë. Me uljen e temperaturave ajri, nuk e mban dot lagështirën e cila konsiderohet dhe kondensohet në sipërfaqe të ftohta, duke inkurajuar edhe rritjen e mykut. Sipërfaqet e ngurta siç janë muret, dyshemet ose edhe dritaret kërkojnë izolime më të mira që të pakësohet mundësia e kondensimit. Thajini zonat e lagështa brenda 24 deri në 48 orëve që të parandaloni rritjen dhe zhvillimin e mykut. Rregulloni rrjedhjet e ujit ose kullimet problematike. Nëse shtëpia juaj rrezikohet nga ujrat e hapësirave të jashtme, rrjedhjeve e lumenjve, atëherë duhet të kujdeseni që ndërtesa të jetë e mbrojtur nga jashtë dhe brenda. Dyert e hapura rrisin qarkullimin e ajrit që shpërndan nxehtësinë nëpër sipërfaqet e ftohta. Përmirësoni qarkullimin e ajrit duke përdorur freskuese ose duke larguar lehtazi mobiljet nga muri. Lagështia në kuzhinën tuaj. Sa herë që të gatuani, lani enët ose pastroni, përdorni aspiratorë që nxjerrin lagështinë jashtë shtëpisë. Nëse vini re se
Lagështia mund tjetë në përdritar ose si përfaqe të tjera, fikini disa pajisje elektroshtupiake. Kontrolloni përrjedhjen në lavaman, frigorifer ose humbje të tjera të ujit. Bëni riparimet e duhura. Pastroni sistemin e kullimit të frigoriferit nëse është e nevojshme. Përdorni aspirator për lagështimin dhe gjithashtu përdorni shtresa të ndryshme për ta mbajtur dyshemen të thatë dhe lajeni her pasere. Kontrolloni përrjedhje ujit në zona të ndryshme dhe riparoni nëse është e nevojshme. Hapni dritaret kur bëni dush. Mos e lini peshqirin e lagur në dysheme ose në koshin e rrobave, pasi është vend ideal për krijimin e mykut dhe lagështive, të cilat kthehen në një problem vërtet të madh dhe një problem i cili mund t'ju kushtojë shumë rënd, madje edhe shëndetin tuaj. Duke u përmbajtur këtyre hapave të thjeshtë, do të keni një pastrim më të mirë kundër lagështirës dhe myku do të jetë më i vështirë që të kaplojë përsëri muret tuaja. Ndiqni këto këshilla për të pasur një shëndet më të mirë, sidomos gjatë kohës kur edhe vështirësohet më shumë si pasoj e mykut dhe lagështisë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu. Lagështia, madje dhe myku në dimër, mund t'jenë shumë të rrezikshme për tek ti fenomeni, por çfarë mund të bëni për të luftuar kundër lagështisë dhe mykut në shtëpi? Lagështira, madje dhe myku në dimër, mund t'jenë shumë të rrezikshme. Lagështia është një problem jo estetik, por edhe shumë i dëmshëm, sepse është kusht ideal për të formuar mykun në muret e shtëpisë. Shkaqet që e gjenerojnë ato janë të shumta dhe më së shumti vinë si pasojë e një izolimi të keq të mureve dhe strukturave të shtëpisë që janë në kontakt me kushtet e jashtme atmosferike. Disa zona shtëpiake mund të përkeqësojnë në gjendjen, por mos u shqetësoni. Ekzistojnë në mënyra të ndryshme natyrale, parandalojnë dhe luftojnë eliminimin e lagështirës me efikasitet. Ju mund të krijoni lagështi edhe nga kondensimi. Fillimisht është e nevojshme të individualizoni dhe specifikoni cilat janë shkaqet reale të lagështisë. Në disa ambiente të shtëpisë, si për shembull banja dhe kuzhina, është i paevitueshëm kondensimi. Kjo në krahasim me lagështirën mund të eliminohet me lehtësi duke pasur një ventilim ajrimi të ambienteve, por nëse është e nënversuar mund të jetë njësoj e rrezikshme. Për të evituar formimin e njollave të rrezikshme të lagështisë në muret e shtëpisë, është mjaftueshme të ndiqni këto rregulla të thjeshta. Një ndër gjërat kryesore është ajrosja, për të paktën 10 minuta. Përdorni gjithmonë aspiratorin në kuzhinë gjatë gatimit dhe mos vendosni shumë rroba për të thare në shtëpi. Në ambientet më të predispozuara mund të vendosni impiante ventilimi edhe kundër lagështisë. Nëse nuk keni mundësi të bëni shpenzime për instalimin e një impianti kundër lagështisë, mund të provoni të realizoni një të tillë ju vetë në mënyra natyrale duke përdorur kripën e trashë. Për një dhomë rreth 25 metra katror, ju nevojitet 150 gram krip, pasi ta keni ftohur dhe në frigorifer e mbani për 10 orë. Pas 3-4 ditësh në një dhomë do të shikoni se kripa do të fillojë të laget duke thithur edhe lagështinë. Adhuroni të dekuroni shtëpinë më shumë me bimë të bukura, bëni kujdes, sepse ato mund të kontribuojnë për të formuar ose përkeqësuar lagështirën në shtëpi. Është më mirë të mos e teproni me ujitjen e tyre dhe të kujdeseni që pjatat e vazove të mos qëndrojnë në ujë, pasi vetëm në këtë mënyrë do të mbroni edhe lagështinë ta mbani larg nga shtëpia. Që të ndiheni më mirë në shtëpinë ku jetoni, përveç se ta mbani atë të pastër dhe të rregullt, duhet që ta ajrosni çdo ditë. Shtëpia duhet të ketë ventilim të mirë për një kohë më të gjatë për të pasur një jetë më të shëndetshme. Në ambientet e saj, sidomos në ambientet e gatimit, tualetit, mblidhen avuj uji që mund të klijojnë edhe lagështi dhe myk në shtëpi. Vëzhgoni nivelet e lagështisë. Për ata që jetojnë në zona me nivele të larta lagështie, është më mirë të mësojnë të kontrollojnë nivelet e saj. Kujdes, duhet bërë gjatë muajve të dimrit për shkak se nxehtësia e madhe, nivelet e lagështisë mund të kalojnë në norma të larta. Kujdesuni që të mos ekzistojnë vatra uji dhe rrjedhje brenda shtëpisë suaj, pasi këto mund të krijojnë edhe lagështi. Në qoftë se keni astmë ose vuani nga alergjitë, drejtohuni te një specialist ose një mik që mund t'ju ndihmojë në pastrim, që të kontrolloni nivelet e lagështisë në shtëpi pa i suni me një lagështi matës.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.